15.5 milion lek do të shpenzohen për rekonstruksionin e rrugës Irfan Tomini, e cila prej kohësh ka qenë shqetësim për banorët e kësaj lagje të kryeqytetit. Në një gjatësi prej 500 metrash të kësaj rrugë midis godinave të banimit, do të bëhet shtrimi me asfalt, rekonstruksioni kanalizimeve, do të ndërtohen bordurat anës rrugës si dhe do të vendosen 45 puseta të reja. Për të inspektuar fillimin e punimeve, këtu ishte e pranishme Ermelinda Meksi, ministre e Bashkëpunimit Ekonomik dhe Tregtisë, njëkohësisht dhe kandidate e kësaj zone. Kjo është një vëmendje ndaj këtyre njerëzve, të cilët jetojnë në shumë thjeshtësi dhe pa pretendime, por që pikërisht ky kujdes i bën ata të ndihen normalisht si gjithë të tjerët. Punimet këtu do të përfundojnë brenda 90 ditësh dhe ky rikonstruksion do të kryhet në bazë të parametrave teknik. Gjithashtu po në kuadër të projekteve të zhvillimit të komunitetit lokal me fonde të dhëna nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkimi Evropian, do të ndërtohet një depo e re me kapacitet 30 metra kub ujë në selitën e vogël. Këtu me anë të sistemit të pompimit do të shfrytëzohen edhe burime të tjera. Ky investim bëhet pasi depo ekzistuese nuk arrin që të përmbush nevojat për ujë të 200 familjeve të selitës së vogël, një zonë shumë periferike e kryeqytetit. Sipas drejtuesit të firmës, si do të drejtoj punimet këtu, projekti i furnizimit me ujë të fshatit Selit parashikon marrjen e ujit të burimeve natyrore që ndodhen në periferitë të fshatit, të cilat me një stacion pompimi do të ngrihen deri në depo të re dhe pastaj me tuba plastike do të furnizojnë të gjitha shtëpitë e lagjit dhe lagjet e fshatit. Puna ka filluar dhe ne e marrim zotimin që për 2 muaj ta përfundojmë. Gjatësia e këtij usjellsi do të arrijë 2000 metra dhe për ndërtimin e tij vlera e investimit do të kap shifrat 4.5 milion lekë.